humbje e thellë në fakt ndaj Vllaznisë, sa i zhgënjyer dilni nga kjo ndeshje? Po ta shikosh si rezultat, sigurisht që është një rezultat që nuk na pëlqen, sepse është një rezultat me 3 gola, por që po ta marrësh në vazhdimësi është fitorja e parë e Vllaznisë karshi Dinamo, sepse në gjithë takimet e tjera kemi qenë me 2 fitore, ndoshta kemi shkuar edhe në me 3 gola në Shkodër, pikërisht këtu. Ka qenë një pjesë e parë që ka qenë më shumë me raste të pastra për ekipin tonë, që do të thotë nëse do kishim qenë cinik, jo se po bënim një lojë të mirë, nëse do kishin qenë cinik me rastet e Zabërgjës edhe Vilës, ndoshta mund të luanim ne në mënyrën që zgjodhi të luante Shkodra mas golit të parë të tyre. Gjithsesi, futbolli i ka prezent gjitha rezultatet dhe përtej asaj, ne sot kishim akoma prap mungesa dhe lojtarët që kanë luajtur Gudjabi apo disa lojtarë tjerë janë lojtarë që nuk kanë pasur minutazhin e duhur sepse vinë nga dëmtime dhe nuk kanë formën e duhur për të përballuar një ndeshje të fortë siç është ajo me Vllazninë. Profesor, ku gaboi Dinamo sot më shumë sipas jush? Gaboi në e para, gaboi më shumë në pjesën e dytë, sepse edhe marrja e golit dytë ishte një gol që mund ta kishim evituar, sepse ishte një veprim individual jo i mirë i mbrojtësit ton, por që ajo që gaboi ishte starti i ndeshjes, nuk ishte me motivin e, me për shkak të mungesave nuk ishim me motivin që kemi startuar në ndeshjet e tjera. Ishte një ndër ndeshjet më të dobëta të këtij kampionati kjo sot Shkodër, profesor, për ju? Unë do të thoja që për pjesën e dytë mund të them që ishte nga ndeshjet më të dobëta që kemi bërë. Pse kjo Dinamo kaq ndryshe përballë Vllaznisë këtë përballje, ku katër duelet e tjera keni qenë ju që e keni zotëruar lojën dhe fushën? Sot sikur ja la terrenin Vllaznisë. Atëherë, po të shikojmë, Itodo është lojtar që ka 12 gola bashkë me Zabërgjën, që është golashënuesi jon kryesor bashkë me Zabërgjën. Sot ka hyrë me një minutazh të limituar. Bregu ka qenë për të bërë stërvitje sot, sepse për shkak gjendjes shëndetësore nuk mund të luante fare, që është lojtari i dytë golashënues tek skuadra, tek neve. Mungesa e Qefalisë, që është një lojtar që organizon shumë mirë nga poshtë lart dhe ka goxha peshë brenda organizimit, sidomos sulmeve tona, edhe ai për shkak të kartonave mungonte. Futja e Gudjabit apo dhe 2-3 lojtarëve tjerë që nuk e kanë gjendjen e tyre optimale fizike, sepse vinë nga dëmtimet, kjo besoj këto janë disa arsye që sot neve nuk ishim në atë gjendje që kemi qenë në herët e tjera përballë Vllaznisë. Kush do jetë vendi i dytë? Ti marrim gjërat një nga një. Ne vazhdojmë të jemi ashtu siç edhe Vllaznia, që i kemi të dyja shanset për edhe vazhdimin e kampionatit dhe të kupës. Meqenëse ndeshja e radhës është kampionati, të shohim kampionatin se kush do luftoj për të marrë vendin e dytë. Pastaj kur të vijë radha e kupës, sigurisht që do të flasim për kupën. Keni përpara profesor dy kundërshtarë që në fakt janë luftë për rënje nga kategoria si Laçi dhe Tirana, si i shikon? Atëherë, kjo është një pyetje që nuk më takon mua, sepse unë jam trajneri i Dinamos. Jo, si shikon në përballje me ju, flas, jo Neve do t'i vlerësojmë çdo kundërshtar që do kemi përpara dhe nuk mund të themi ne se do qëndrojnë kategori filan ekip apo do dali filan ekip, sepse është një pjesë e ndjeshme, sepse secili ekip ka luftuar gjatë gjithë kampionatit, kështu që nuk më takon mua që të përgjigjem. Faleminderit.